Ju bëj me dije se keni për muajin dhjetor 2016 një detyrim për vlerën e të veshës 25.000 lekë. Ju lutem na konfirmoni për pagesën që mund të kryeni. Nëse ju vjen një telefonat e tillë nga qendra e thirrjeve në tatime, mos u çuditni. Administrata tatimore ka evidentuar se janë 28.000 tatim pagues, kryesisht biznese të vogla, të cilët janë borxhlinj. Ndaj kjo telefonat është një mundësi që ju të paguani detyrimet para se të merren masa shtrënguese si bllokim llogarish apo sekuestro. Në mbështetje të Drejtorisë Rajonale Tatimore Tiranë, komunikimin me rreth 28.000 tatim pagues, të cilët kanë deklaruar në periudhat dhjetor 2016 janar 2017 dhe nuk kanë paguar detyrimin që ata vetë kanë deklaruar. Çfarë përse shërben kjo lloj telefonate e jona? Pikërisht për të ndihmuar tatim paguesin si një kujtesë se në rast se ata për një periudhë kohore për 10 ditësh nuk do të arrin dot që të paguajnë shumën që ata e kanë vetë deklaruar, atëherë administrata tatimore do të fillojë ndjekjen e hapave të mbledhjes me forcë. Sipas drejtuesve në tatime, biznesi i vogël është shumë i paqartë lidhur me deklarimet online që duhet të kryej, ndaj dhe telefonatat që pret kjo qendër janë të fokusuara kryesisht në këtë shërbim. Le të themi që në pjesën më të madhe të këtyre bizneseve kemi të bëjmë me bizneset vogla, të cilat normalisht nuk kanë kontakt përhershëm me administratën tatimore, nuk kanë nivelin e dur të informacionit për respektimin e detyrimeve të tyre ligjore. Qendra e thirrjeve në tatime ka si qëllim të ofrojë të dhënat e duhura për biznesin, si dhe të shmangë sorollatjet e këtij të fundit në zyrat e tatimeve për të marrë informacion lidhur me rregullat dhe ligjet.